Vretje të mëdha për nivelin e korrupsionit në Kosovë ka bërë sot ambasadori amerikan Greg Dalloway në një tryezë të organizuar nga ODA amerikane. Ai tha se niveli i lartë i korrupsionit po e gjymton zhvillimin ekonomik të Kosovës duke larguar investimet dhe duke shterur kështu burimet ekonomike për qytetarët. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Dalloway, tha se korrupsioni paraqet një nga pengesat më të mëdha për demokracinë në një vendi dhe për sundimin e ligjit. Theksoi se korrupsioni e gjymton zhvillimin ekonomik të Kosovës. Kur kam ardhur në Prishtinë para një viti, e pata bërë një agjend se çka shpresoja të arrija gjatë kohës si me këtu. Qëllimet e mia ndahen në tri fusha: forcimi i sundimit të ligjit, rritja e zhvillimit ekonomik dhe përmirësimi i sigurisë rajonale. Por korrupsioni pengon për mbushjen e këtyre qëllimeve. Korrupsioni në thel paraqet pengesë të madhe për demokracinë dhe sundimin e ligjit. E dëmton sigurinë dhe e prish stabilitetin e vendit. Korrupsioni po ashtu gjymton edhe zhvillimin ekonomik, sepse ushter burimet ekonomike qytetarëve dhe i largon bizneset nga investimet. Korrupsioni është faktori kryesor që po ndikon në mos tërheqjen e investimeve të huaja, tha drejtuesi i ODA-s ekonomike amerikane Arjan Zeka. Sfidat e zbatimit ligjit dhe luftimi i korrupsionit janë ndër faktorët kryesor që po pengojnë zhvillimin ekonomik të vendit dhe po pamundsojnë vendit që tërheq më tepër investimet huaja direkte. Janë të shpeshta raportet në cilat vendi ynë përfaqësohet ose rangohet mjaft lart sa i përket qoftë vlerësimit për perceptim të korrupsionit, qoftë edhe pranisë korrupsionit në terma faktik. Pjesë e këtij diskutimi ishte edhe prokurori i prokurorisë speciale Besim Kelmendi, tha se nëse bizneset do ta respektonin kodin etik, nuk do të kishin nevojë fare për të takuar prokuror. I di cilat janë kriteret dhe kushte për fituar tenderat në Kosovë, për fituar punë në Kosovë nga institucionet qendrore dhe lokale. Ju jeni ata që mund ta luftoni korrupsionin duke luftuar këta njerëz që kërkojnë para për jush, kërkojnë beneficione për jush. Gazetari Vebi Kajtazi përmendi disa raste të korrupsionit dhe rushfeteve në biznese që ka hasur gjatë punës së tij. Është një rast kur një firmë private e cila kishte fituar tenderin për një top ujë për shpërndarjen e protestuesve, kishte arritë që topin e ujit ta ndërtonte në një magazin kështu edhe t'ja shiste policisë Kosovës për 240.000 euro. Në tryezën etika në biznes dhe korrupsioni u kërkua që drejtuesit e bizneseve të krijojnë standarde etike në bizneset e tyre në mënyrë që të zbutet korrupsioni. Kryeministri Isa Mustafa gjatë qëndrimit në New York mori pjesë në samitin Partneriteti për Prosperitet Global të iniciativës globale Clinton. Më shumë informacion sjell korrespondenti në New York Halil Mula. Sesioni i 71 i Asamblejës Gjenerale të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, sesion ky i cili kryesohet nga ambasadori i Fijit, zoti Peter Thompson, ka sjellur në New York përfaqësues nga mes të 200 vendet e botës, president, kryetar qeverisë, mbretër, princa dhe lider biznesesh. Dhe nga sot ka filluar për të diskutuar çështje ndërkombëtare dhe me qëllim të ballafaçimit me sfidat aktuale siç janë kriza në lindjen e mesme respektivisht lufta në seri, e cila çdo moment se ka ndikuar në krizën e refugjatëve. Krizë kjo që po paraqet sfidë dhe shqetësim për skenën politike botërore, posaçërisht për Bashkinë Evropiane, themelet e së cilës i ka lëkundur ndjeshëm, saqë edhe ka rezultuar me largimin e njërit nga anëtarët e rëndësishëm të saj, Britanisë së Madhe. Kriza e refugjatëve u trajtua dje dhe vazhdon sot në samitin e liderve me temë mbi refugjat, i cili organizohet nga presidenti Obama, kryeministri kanadez Trudeau dhe disa të tjerë. Qëllimi i udhëheqësve të samitit është që të sigurojnë angazhime të reja, të rëndësishme globale për të shtuar fondet për ankesat humanitare dhe organizatat ndërkombëtare, të pranojnë më shumë refugjat përmes rivendosjes ose rrugëve të tjera ligjore dhe trajtimin e refugjatëve përmes vetëmbështetjes dhe përfshirjes përmes mundësive për arsim dhe punë të ligjshme. Sesioni i 71 i Asamblejës Gjenerale ka në fokus edhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të miratuar nga sesioni i 70 i Asamblejës Gjenerale. Ndryshimi i klimës në botë shkaktuar nga nxehja globale është një nga problemet kryesore që duket se do të shqetësojë botën deri në vitin 2030, për çka edhe duhet të aprovuar 17 arsyet për ndryshime të ndara që me një janar.
Për këto arsye, kjo javë e samitit ofron një mundësi për të diskutuar me te se çfarë mund dhe duhet të bëhet nga secili vend dhe se cila është bota në të cilën duam të jetojmë. Fenomeni i nxehjes globale ka sjell deri tek marrëveshja e Parisit për klimën e cila konsiderohet të jetë ligjërisht e detyrueshme si marrëveshje e parë ndërkombëtare në botë për klimën që kërkon nga vendet pjesëmarrëse për të mbajtur rritjen e temperaturave globale në 2 gradë Celsius. Kjo u miratua nga 195 palë në konventin në kuadrët e kombeve të bashkuara për ndryshimet klimatike në dhjetor të vitit 2015. Me gjithat, ajo ende nuk është ratifikuar nga të gjitha vendet, sepse deri me tani është ratifikuar nga 27 vendet, ndërsa për të hyrë në fuqi, marrëveshja e Parisit kërkon aprovimin e të paktën 55 vendeve që përbejnë 55% të ndyçve të gazrave. Në New York po qëndron edhe delegacioni Republikës së Kosovës, i cili përmes takimeve bilaterale, pjesëmarrjes në organizime, pritje dhe konferenca, po lobon për njohjen e Kosovës dhe rritjen e mbështetjes ndërkombëtare për të. Mes tjerash ata takuan zyrtarët e Bashkisë Evropiane, burshtetas zyrtarë të ndryshëm si dhe mikun e shtetit të Kosovës, kongresistin Elliot Engel, me të cilin diskutuan për agjendën e Kosovës në skenën ndërkombëtare. Them se kongresisti Elliot Engel është një mik i madh i Kosovës, është njëri që e ka përkrah vazhdimisht edhe pavarësinë e Kosovës, edhe lirinë e Kosovës, është një simbol i ynë i demokracisë edhe i mikut të fort, i cili në çdo rast që neve në nëvitet konsultime, mendime për procese demokratike dhe procese zhvillimore në Kosovë. Mendimit jo shumë i vlefshëm për ne dhe shumë i nevojshëm. Ne këmbyjm tani mendime lidhur me situatën në Kosovë, lidhur me aktualitetet në Kosovë, edhe saj për këtë integrimeve evropiane, edhe saj për këtë dialogut, edhe saj për këtë zhvillimit ekonomik, por edhe nevojës që të kemi një përkrahje të vazhdushme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të një vendi që ka qenë gjithmonë krah nesh, por që ne duhet ta respektojmë atë përkrahje dhe të punojmë bashkarisht në këto procese. Unë jam shumë i kënaqur me vëmendjen e kongresistit, por edhe me vëmendjen e politikës amerikane ndaj Kosovës. Unë për 28 vite në Kongres kam punuar që Kosova dhe Shëbat të kultivojnë marrëdhënie të mira miqësore. Ne biseduam për disa tema rreth marrëdhënieve të Kosovës me Shëbat, çështjen e integrimit të Kosovës në institucionet europiane, çështjet të cilat janë duke u diskutuar në parlament dhe zhvillimet të tjera që po ndodhin në botë. Kishim diskutime të mira. Unë gjithmonë kur kam takime me diplomatë të ndryshëm, flas edhe për Kosovën, sidomos nëse ai vend nuk e ka njohur Kosovën ose nuk ka votuar në favor të Kosovës për pranimin e saj në UNESCO. Unë besoj në të ardhmen pozitive të Kosovës. Kur njerëzit më thonin vite më parë se Kosova nuk mund të bëhet e pavarur, unë ju kam thënë se Kosova do të jetë e pavarur dhe njerëzit e Kosovës dëshirojnë ta kenë shtetin e tyre të pavarur. Unë mendoj që Kosova ka arritur shumë për një periudhë të shkurtër dhe ne si Amerikan e dim që nuk kemi miq më të mirë se Kosovën dhe se ata nuk kanë miq më të mirë se sa Shëbat. Informacioni fundit që ka arritur në redaksin ton është se Leila Delima është zgjedhur sekretare e përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Senatorja nga Filipinët në këtë post do të pasoj Ban Ki-moonin, i cili shërbeu 2 mandate dhe ajo bëhet gruaja e parë që merr kryesimin e Kombeve të Bashkuara që nga formimi i kësaj organizate më 1945. Komandanti i parë i KFOR-it në Kosovë, Mike Jackson, i cili po qëndron në Prishtinë, tha se dëshiron shumë që Kosova ta ketë ushtrinë, por sipas tij kjo nuk do të ndodhë shpejt. Në anën tjetër, kryeparlamentari Kadri Veseli thotë se Kosova shumë shpejt do të bëhet me ushtri. Komandanti i parë i KFOR-it, generali Mike Jackson, duke vënë pa përparimin që ka bërë Kosova përgjatë këtyre viteve, u shpreh se do të dëshironte ta shihte Kosovën me ushtri, por kjo sipas tij do të marr kohë. Kosovo's constitutional position is still in transition. Nga pozita kushtetuese, Kosova ende është në tranzicion. Pavarësia është shpallur dhe shumica shteteve anëtare të OKB-s e ka njohur Kosovën, por pamja nuk është e qartë në tërësi. Rezoluta
12-24 e këshillit të sigurimit, e cila gjatë kohës sa kam shërbyer ishte bibla ime endesh në fuqi. Ajo parashë pranim ndërkombëtare ushtarake për mbrojtjen e Kosovës dhe ndër të tjera pranin e Kforit. Kjo pranin nuk do të zgjas për gjithmonë, por nuk mund të parashikoj se kur do të ndryshoj kjo. Jam i vetëdijshëm se ekziston dëshira politike për formimin e ushtrisë së Kosovës. Është një dëshirë dhe synim, por nevojitet kohë për ta realizuar këtë synim. Por, krye parlamentari Kadri Veseli mendon ndryshe, thot se Kosova do të bëd shumë shpejt me ushtrim. Kosova shumë shpejt do të ketë ushtrin e vetë, e cila do të bëhet një transformim me partneret tonë përëndimur, si që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneret e NATO-s. Synimi ynë është që shumë shpejt e lëvizëm në hapat sigur drejt integrimit NATO, antarësimit NATO, ashtu si që është synimi ynë të ecim drejt Bashkimit Evropian. I pyetur nga Radio Televizionin 21 rreth dy kritereve për liberalizim të vizave, luftimin e korrupsionit dhe zgjidhjen e vijës kufitare me Malin e Zi, çështje kjo e rëndësishme edhe për integrim në NATO, Generali Jackson dha këtë përgjigje. Nuk mund të jap një mendim timin për një çështje që është rajonale, por kur bëhet fjalë për sundimin e ligjit, kur jeta publike bëhet çështje e integritetit, atëherë kjo është një bazë për çdo komp, për çdo shoqëri. Kur sundimi i ligjit është i paqartë dhe këtë e kanë parë në shumë shtete të Ballkanit, atëherë do të keni probleme. Prandaj sundimi i ligjit është thelbësor. Në takimin me generalin Jackson, kryeparlamentari Veseli e quaj ti general të lirisë së Kosovës, ndërsa njoftoi se në një të ardhme të afërt ai do të nderohet me titullin doktor honoris causa. Ndërsa generali Jackson vuri në pa ndryshime që ka vritur që nga aeroporti i Prishtinës, infrastruktura rrugore dhe ndërtimet e reja. Presidenti Hashim Thaçi e ka dekoruar komandantin e partë të Kforit në Kosovë, generalin Michael David Jackson, me medaljen ushtarake për shërbim në Kosovë. Roli i generalit Sir Jackson ka qenë i pazëvendësueshëm, i jashtëzakonshëm historik për paqen, stabilitetin, demokracinë dhe prosperitetin në Kosovë dhe në rajon, ka thënë presidenti Thaçi. Ndërsa generali Jackson është shprehur mirënjohës për dekoratën dhe mikpritjen që i është bërë në Kosovë. Vazhdojmë me një informacion për sigurinë në trafik. Sot ka hyrë në fuqi ligji i ri për trafikun rrugor, i cili parashet gjoba të larta për shkelësit e rregullave në trafik. Për te kalim të shpejtësisë, dënimi do të jetë nga 400 deri në 900 euro. Vozitja pa patent shofer gjobitet deri në 1500 euro, kurse shkelja e semaforit gjobitet me 150 euro dhe 3 muaj konfiskim të patent shoferit. Ky ligj parashet gjoba të ashpra edhe për këmsorët. Në këtë temp, kolegu Batir Cakulli bisedoi me zyrtarin e lartë në Ministrinë e Infrastrukturës në Bishatrin. Drejtor, prej sot filloi si zbatuari ligji për trafikun. Si nisi zbatimi i tij në Kosovë? Ligji për rregullat e komunikacionit përcakton ka të bëjë për qytetar për procedurat e shfrytëzimit të trafikut dhe të rrugëve në përgjithësi. Megjithatë, qytetarët ankojnë se xhobat janë shumë të ashpra. Po, kjo ka qenë, është faktikisht një mos pa ndaluse, ne jemë vedishëm çdo ditë numri aksidenteve është në rritje, dhe si mos mbrojtë se janë edhe dënimet cilat janë para po, ne e kuptojnë që janë shumë të randa, mirë po është një jeta e një njëjtë kushton shumë ma shumë se sa dënimet që janë para po. Me ligjë ne mendojmë që është regullu shumë që ka në krasim me ligjën e kalum, edhe sidomos një kujdes të veçantë kemi kushtu pjesë trafikut urban ose në doan vendbanimit ku është me ligjin e ri pashien dënime shumë më të rënda se që kanë qenë në ligjin e kaluar. Përmendi disa nga gjobat që do të shqiptohen për shoferet që nuk respektojnë rregullat në trafik. Po si gjobës si më strikti që është të kalimi i shpejtësisë në vendbanim. Nëse me rregullat komunikacionit ka qenë përcaktuar shpejtësia e lejuar është 50 km në orë, dhe të i kalohet shpejtësia për 30 km në orë, dhe më dikush që ka zhvillu shpejtësi 80 km në orë, dhe të ketë dënimin 300-900 euro dhe dhe të ketë 5 pikë negative. Sistemi pikëve negative nuk është i ri, ka qenë edhe në ligjin e kalum, mirë po për arsye që nuk ka pas një koordinim mes gjykatave, me Ministrisë Transportit atëherë dhe policisë, dhe më nuk ka gjetë
zbatim krejt, ne shpesojmë që kjo nuk do të nëndodhë, se dhe policia janë shumë të interesum që të bëhet evidentime edhe për cilja e pikëve negative. Zati, edhe për gabime tjera në trafikë do të marrin gjoba, bukur të më dha? Po, ne jemi të vëdishëm që çdo ditë kemi kalim në për semaforën e të kuqe, në sidomos në Prishtinë shumë kjo ka kalun dukuri, në nuk është rasti, po çdo ditë kemi kur disa automjete njëra mbas tjetrës kalojnë në për vit kuqe, tash që është në mështë e prapo me gjoba 150 euro, plus 3 muaj, për 3 muaj e hum patent shoferi, në mështë dhe njëri që nxinet që kalon në për të kuqe, në për vit dritën e kuqe semaforit. Me gjithë e ka një gabim themi teknik në ligjë ku thuat se nëse dënimet shqiptonë të mëdha, qytetarët mund të paguaj një gjopë 20 euro. Qëka pëndohë, kë gabim apo faktikisht është e përshkruar një ligjë? Jo, të sërëm, do mënë, kemi në ligjë ka para po, për asyë se edhe prej gjukatave, prej polizit, kemi një numër të landëve që është grumbullu edhe nuk janë kry pagesat, dhe nëse personi që ka shqiptu dënimin, nëse e kryen bën pagesë mbrenda 8 ditë prej afati kur shqiptu bën shqiptu dënimi, mund bën pagesën 50% të pagesë shqiptu të pagesës parapar. Dënimit parapar. Mirë po, në nenin 231 ka dorë një gabim teknik, i cili parashihet për personat cilët e drejtojnë automjetin pa patent shofer, një dënim dhe 1500 euro, dhe ma vonë është një paragraf i cili, domon që është një gabim teknik, po si në rezultatin një gabimit teknik, domon aj me një paragraf tjetër shfuqizohet. Ministria ka vendosë që sa ma shpejt të kontaktoj parlamentin dhe të bëjë përmisimin e këti gabimit teknik, një në rast të tila kur janë gabimit teknik edhe ka mundësi të ndërhyrjes. A besoni se me funksionalizimin e këtij ligji do të zvoglohen aksidentet e trafikut dhe do të ketë siguri për gjithë qytetarët? Ne shpresojmë, domthonë ky ligj nuk mjafton për me ngritë sigurinë se ka edhe janë edhe dy ligje të tjera që janë edhe duhet ngritet vetdia e qytetarëve dhe këto masa represive ne e dishim që nuk janë ato që parandalojnë aksidentin trafik, mirë po kjo është një mas e cila me siguri do të ketë ndikim në ngritjen e sigurisë edhe ngritjen e sigurisë rrugore në përgjithësi. Mirë po ministria punon domthonë që kjo të jo vetëm me dënime, po edhe me kamponja të ngritës vetëdijes ato të rregulloj këtë fushë. Banorët e larguar nga banesa kolektive në lagjën Dardania, sot i takoi kryetari kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Ai siguroi ata se do të bëjë përpjekje për gjetjen e një zgjidhje në përputhje me ligjin dhe të drejtën humanitare. Ndërkohë kryetari i komunës së Prishtinës Shvenda Meti përmes një deklarate në Facebook ka sqaruar se vendimi për largimin e banorëve nga kjo banesë nuk është vendimi i tij, por i gjykatës themelore, e cila ka urdhëruar largimin e banorëve. Familia nëntë antarësh e Alshi, që është njëra nga familjet e larguara nga objekti banesor në lagjën Dardania, të cilët me vendim të gjykatës themelore në Prishtinë konsiderohen uzurpator. Zonja e shtëpisë Elhame Alshiqi thotë se natën e kanë kaluar në banesë pasi nuk kanë ku të shkojnë. Gjatë luftës i kanë kollë, na s'kemi ku më shkue, as na kanë marua, as si më përgjith, bile për më na i marua, heq, kur gjo, i na ordi, i na srehu që të. S'kena po, s'kena më shko. Tu e në konë, sota e në konë. Kreti këna në gjitë, vetë këna në gjitë, me kanalizima, me ujë, me rrymë, me shka këna po s'mundësi. Me të njëjtën situatë u balafaqua dhe familje e Besim Rexhepit dhe 4 familjet e tjera. Për këtë qështje gjatë ditës reagoj edhe kryetari komunës së Prishtinës Shpenda Meti, tha se banesat nuk janë në pronsi të komunës dhe se komuna nuk mund të bëj atë që po e kërkojnë këta banor. Diku në vitin 2005, pra shumë para fillimit të mandatit ton, NPB ka paditur palët dhe ka kërkuar lirimin e banesave të Dardanis për ta përfunduar projektin dhe për ta dorëzuar pronën tek pronarët. Në vitin 2012, gjykata ka vendosur në favor të NPB-s në të gjitha shkallët, duke thënë se uzurpimi është uzurpim pa marrë parasysh rrethanat. Tash, gjykata ka vendosur me e zbatu vendimin, pra jo komuna, jo ndonjë instancë tjetër, por gjykata. Kryetari kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, takoi paradite banorët e larguar nga kjo ndërtesë,
Pas takimit u tha se kryetari Veseli ka siguruar ata se institucionet do të mundohen që të gjejnë zgjidhje në përputhje me legjislacionin dhe të drejtën humanitare. Takimin e mëngjesit kemi biseduar për çka kemi ardhur, që është bukur shumë i njoftuar si mas medjave dhe kabinetit të tij, edhe lypi do gjona dhe dokumentacion e shtesë, se na u kanë vesh do gjona prej ndërmë. Po, lupi dokumentacionin, mas po, që so vite jetojmë, qëfar gjendje ka qenë objekti, qëfar familjarë që jem kema, qëfar njerës kem strehume, qëfar njerës me skome invalida, ku ta diju në të luftës. Këshilli për mbrojtjen të drejtat dhe lirit e njeriut në përmjet një komunikate vlerëson se e një pronën private si diçka të patjetërsueshme, por jo kur ajo fitohet me ligje diskriminuese duke favorizuar serbët dhe duke diskriminuar shqiptarët. Si pas këti këshili, dëbimi masiv është shkelje të drejtave të njeriut. Por u kundërpërgjigj policia e Kosovës, si pas policis në asnjë rast nuk është përdor forcet e pruar, por të gjitha veprimet janë ndërmarrë në përputhje me vendimin e gjykatës kompetente. Në lidhje me aktgjykimin për lirimin e banesave të uzurpuara në Dardani, gjykata themelore në Prishtinë sqaron se kjo çështje në gjykatë ka filluar të trajtohet qysh në vitin 2005, ndërsa aktgjykimi plot fuqishëm e ka formën e prirë që nga 17 nëntori 2008. Siç thuhet në kumtesë të gjykatës themelore, rezulton që po ekzekutohet një vendim gjykate i plot fuqishëm qysh para 8 vjetësh. Kjo gjykatë thekson se të gjitha palët kanë qenë në dieni që nga viti 2008, se këto prona të uzurpuara duhet të lirohen. Lëvizja vetëvendosje po e kërkon shkarkimin e bordit të radio-televizionit të Kosovës. Deputetja Shqipe Pantina në një konferencë për medje shpalosi fakte që si pasaj tregojnë për keqmenagjimin që është duke ndodhur brenda transmetuesit publik. Udhëhecja e RTK-s thot se refuzon të përfshihet në debate politike. Grupi parlamentari Lëvizjes Vetëvendosje kërkon shkarkimin e menjëhershëm të bordit dhe menaxhmentit të RTK-s për shkak të, siç thënë, keq menaxhimit dhe keq përdorimit të këtij mediumi. Për kundër faktit se RTK merr nga buxheti i Kosovës rreth 10 milion euro çdo vit, asnjëherë nuk ka raportuar se si ka shpenzuar këto para. Deputetja Pantina tha se numri i punonjësve në RTK ka rritur në 950, të cilët marrin paga e RTK vazhdon të blej emisione nga produksionet private. RTK është shëndruar në një instrument në duart të klane me mafioze, e cila nuk e përdor vetëm për t'i rehatuar në pozita familjarit e tyre, e këtu duat të ju përkujtoj, se përveç bashortës e kryetarit komunës Klinës, në këtë institucion janë pashtu të punësuat vajza e Gjevahire Izmaku, deputete, se cila punon si përkthyese, si dhe vllau i Blerta Deliu, i cili punon në prokurim. E kontaktuar nga Radio Televizioni 21, udhëheqja e RTK-s refuzoi të komentoj si shtan qëndrimet politike të vetëvendosjes. Qytetarët e Kosovës tash e tutje të kenë më shumë mundësi të informohen për zhvillimet rreth dialogut Kosovë-Serbi në saje të një marrëveshje ndërmjet Kuvendit të Kosovës dhe Institutit Demokratik të Kosovës, përmes së cilës, siç u tha, pritet të ulet konfuzioni dhe të rritet llogaridhënia në këtë fushë. Antarët e Komisionit për punë të jashtme të Kuvendit të Kosovës u takuan me përfaqësuesit e Institutit Demokratik të Kosovës për të diskutuar për transparencën e dialogut Kosovë-Serbi. E dimi që ky proces është goxha delikat dhe i vështirë dhe ajo çfarë ne synojmë të bëjmë anë të këtij projekti është që të asistojmë kuvendin dhe deputetët të kryjmë punën e tyre apo ta bëjnë sa më të efektshme mbikëqyrjen e cila është paraprake dhe me rezultat. Antari i Komisionit për punë të jashtme nga radhët e nismës për Kosovën Zafir Berisha shtroi pyetjen se si mundet KDI-ja të kontribuojë në këtë fushë, pasi siç tha ai, procesi i dialogut është i mbyllur. Kapacitetet e juja sa mund me përcjell këtë proces që thash është me tre dryna i mbyllur, domthonë është mirë me në njoftuar që na thjesht a di me boni duart trokitje që ma në fund ati dikur të një njoftuar se çka është duke bërë qeveria e Kosovës në raport me bisedimet të përdomshme që është duke i zhvilluar dëbën në Bruxelles. Edhe deputetja vetëvendosjes Puhije Demaku shprehu skepticizëm se si mund të ketë rezultate nga ky projekt për transparencë të dialogut Kosovë-Serbi.
Na është muhuar mundësia të shohim edhe marveshet, dhe nëse duam të ndjekim vazhdimsin, realizimin, zbatimin e tyre, ne duhet të dim se çka janë marvesh në Bruxell. Kjo na ka munguar neve se deputet, dhe nëse ja dalim të kemi këto, atëherë natyrisht që edhe bashkëpunimi do të jetë më i mirë fillt. Përfaqësuesja e Institutit Demokratik të Kosovës Jeta Krasniqi u shpreh se me punën e tyre do të shtohet transparenca dhe llogaridhënia e dialogut Kosov-Serbi. Nuk është domosdoshme që ne në KDI të kemi gjithë ekspertët, 78 ekspert, por ne kemi kriju mekanizma që të gjejmë atë ekspertizë dhe të vjetë në dispozicion deputetëve. Pra do monitorojmë se sa deputetët janë duke kërkuar përgjigje nga ekzekutive, interpelancat, pyetjet parlamentare, raportimi që bëhet nga ekzekutivi në komisionet përkatëse për shirp, komisionin për politikë të jashtme. Në të njëjtën kohë do ta përdorim këtë platformë edhe për të përqyer pyetjet e qytetarëve që i drejtohen direkt deputetëve. Palët u pajtuan për bashkëpunim në lidhje me procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Ky projekt u mbështet nga ambasada e Zvicrës në Kosovë. Federata e futbollit të Kosovës mbajti kuvendin e punës të parin që nga pranimi i kësaj federate në UEFA dhe FIFA. Periudha ndërmjet dy kuvendeve u quajt historike. Këtu në hotelin Emerald po i mbajnë punimet kuvendi i rregullt të Federatës së Futbollit të Kosovës. Me që rast kryetari Fadil Vokri shpalosi itinerarin në gjithë veprimtarisë brenda një viti, natyrisht duke fokusuar gjithnjë në pranimin e Federatës së Futbollit të Kosovës në UEFA dhe në FIFA, ndërkohë që dy mysafir janë edhe të UEFA-s, të cilët po e vëzhgojnë punët e kuvendit të rregullt. Një kuvend mjaft mirë i përgatitur, i dhënë edhe një almanak me të gjitha detajet edhe për raportet e ndryshme, qofshin ato financiare, qofshin të veprimtarive dhe aktiviteteve të ndryshme me të cilat Federata e Futbollit të Kosovës e mbyll një vjet të kuvendit të saj të punës e rregullt, ndërkohë që u dha po ashtu edhe një fotoalbum me këtë titull prej Dumnicës në Hungari, duke shpjeguar gjithë sakrificën 25 vjeçare të gjithë atyre të cilët organizuan dhe e zhvilluan aktivitetin futbolistik të Kosovës. Delegatët e ndryshëm patën rastin që të inkuadrohen në bisedat e ndryshme, natyrisht duke pasur aty këtu edhe ndër një vretje, mor përgjithsisht një kuvend i mirë i përgatitur, një kuvend pune i cili rrodhe ashtu siç duhet këtu në Federatën e Futbollit të Kosovës, mbajtur në hotelin Emerald në Prishtinë. Periudha midis dy kuvendeve vërtet dhe realisht ishte mbushur me ngjarje dhe arritje të mëdha dhe mjaft të rëndësishme për futbollin kosovar. Ngjarjet ishin intenzive dhe gjithë e kemi përjetuar ato duke u përpjekur për të dhënë maksimumin dhe për t'ju përgjigjur sa më mirë kërkesave dhe situatave të krijuara. Lehtë mund të konstatojmë se futbolli kosovar në këtë një vjeçar ishte në qendër të vëmendjes dhe interesimit dhe të vetë jetës shoqërore në Kosovë. Kjo për meritën e padiskutueshme të pranimit të Kosovës në UEFA me 3 maj në Kongresin e Budapeshtit në Hungari dhe pranimin e FIFA me 13 maj në Mexico City. Këto janë dy ngjarjet më të mëdha dhe më kulminante të futbollit kosovar në periudhën e saj të ekzistencës 70 vjeçare, cilat konsiderohen si arritje të jashtëzakonshme nga të gjithë. Ju falenderoj shumë për mikpritjen dhe shfrytëzoj rastin të t'ju përcjellove falenderimet e zyrtarve presidentit sapo zgjedhur Feverinet, Teodor Zgjeskën, sekretarit përgjithshëm Teodor Ndjamrin Sekopa, edhe përfaqësuesit ligjor Aleksandër Bell, cilët kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë për pranimin e juaj në këto institucione. So, as I said, it was a great honor for me to have the chance to be part of the administrative staff who was responsible to deal with the application of Kosovo for UEFA membership, with the success that everybody knows. Për mua ka qenë shumë nder shumë i madh që kam qenë pjesë e ekipit i cili ka qenë i përfshirë në procesin e pranimit të Kosovës në UEFA.
It was not easy in Budapest on the 3rd of May, but... Nuk ka qenë lehtë definitivisht në Budapest në 3 maj. But a democratic decision has been taken in favor of Kosovo, which is, of course, which is an historic moment in the life of the of your federation. Po megjithatë vendimi është marrë në mënyrë demokratike dhe ka qenë sukses dhe ka qenë në favor të Kosovës. Piktoria kosovare Zake Prelvuka i shfaqi artin e saj në Galerinë e Londrës, ku ishte pjesëmarrëse në mesin e shumë artistëve ndërkombëtar. Së martës në NW Gallery në Londër u hap ekspozita Farat dhe Shpirti e drejtuar nga Nora Weller, drejtoresh e Akademisë për Çështje Globale në Cambridge dhe programi për art dhe trashëgimi kulturore. Ishte një arritje madhe që Nora Weller soli së bashku 9 artist nga gjithë bota për të prezentuar punën e tyre në një vend të përbashkët me qëllim të sjelljes së vërtetës mbi gjithçka lidhur me gjendjen e vërtet njerëzore, e cila është ofruar nga secila perspektivë individuale e të qenit femër në një shoqëri të ndryshme ku rolet tradicionale janë duke u hapur. Në mesin e artistëve ndërkombëtar ishte edhe piktoria Zake Prelvuka, e cila ka prezentuar një pjesë të krimtarisë së saj artistike në kuadër të ekspozitës ndërkombëtare mbi feminizmin në art. Të pranishmit në ekspozit, patën mundësi të shohin gjithashtu edhe fotografitë prekëse të Lala Meredith Vula, Caroline Wendling, artiste me renome botërore nga studio Rising Arts, tha se kjo është shenjë punës së mirë artistike, ku njerëzit mund të gjejnë narracione të ndryshme brenda një pune. Dhe kjo është shumë rrallë që një gjë e tillë të ndodhë, shtoi Wendling. Organizatoria dhe kuratoria këtij aktiviteti pamor, Nora Weller, u shpreh mjaft e kënaqur me punën e artisteve. Po, ekspozita është hapur mbrëmë dhe ka qenë një sukses shumë i madh. Unë jam shumë e lumtur që arrita ta drejtoj ekspozitën deri në këtë sukses, sepse një punë e shumë e madhe na u desh 9 muaj të fundit me 58 vepra arti dhe 9 artiste prej krejt botës. Ka Kosova, kemi pas artistën Zake Prelvukaj dhe Lala Meredith Vula. Të dyat kam pas një prezentim shkëlqyeshëm. Punimet e Zakës janë vlerësuar lart nga disa kritik arti që kanë qenë prezent. Punimet e Lales janë parë edhe më herët në Londër dhe në vende tjera në botë. Ekspozita është organizuar edhe përkrahur nga Akademia për Çështje Globale në Cambridge dhe programi për mbrenda që është për art dhe trashëgimi kulturore. Gjithashtu, unë falenderoj ambasadën e Kosovës në Londër dhe personalisht ambasadorin Lirim Krajçevci dhe gjithë grupin e ambasadë për krejt përkrahjen që na kanë dhënë dhe një grup artistësh kosovar në Londër, Gazmende Jupi, Bekim Rëtkoceri dhe menaxherja jonë e artit Tringa Ramadani. Kemi marrë kritika shumë mira, jam shumë e lumtur dhe gjithashtu inkurajoj kësi lloj evente në të ardhmen, sepse për Kosovën ishte një rast shumë i mirë. Ekspozita Seeds and Soul apo Farë dhe Shpirt do të qëndroj e hapur deri me datën 24 shtator. Filharmonia e Kosovës nisi sezonin vjeshtor me koncert në të cilin përkrahasaj performuan 3 solistë të huaj. Veprat e kompozitorëve më të njohur botërori ishin pjesë e programit të drejtuar nga dirigjenti Bojan Videnov. Orkestra Simfonike e Filharmonisë Kosovës mbajti koncert në salën e kuqe të Pallatit të Rinis në kryeqytet, me qëras filloi edhe sezonin e ri. Veprat e Richard Strauss, Dimitri Shostakovich dhe Robert Schumann ishin pjesë e programit të koncertit të drejtuar nga dirigjenti Bojan Videnov. Drejtori i Filharmonisë së Kosovës, Bakia Shari, e cilësoi koncertin e mbajtur mjaft të veçantë, sepse sipas tij, rrallëherë ndodh të kemi këtë numër të solistëve për krah orkestrës sonë. Pjesën e parë të koncertit u prezentuan 3 solistë, bëhet fjalë për violinistin polak Robert Kowalski, i cili u prezentua me koncertin për violin të kompozitorit Richard Strauss, dhe më pas vepra mjaft delikate edhe me kërkesat veçanta si për 2 solistët
në piano dhe në trompet, ashtu dhe për orkestrën e Dmitri Shostakovicit, koncerti për piano, trompet dhe orkestrën harkore. Ndërsa koncerti përfundon me simfoni nr. 4 të Robert Schumannit. Për dirigentin bulgar Bojan Dvidenov është hera 2 që mban koncert me orkestrën e Filharmonisë Kosovës. Bojan tha se ky koncert është program i mirë dhe një program i tillë kërkon edhe sallë të mirë. Well, there's big potential. Filharmonia e Kosovës ka një potencial të madh dhe gjatë punës jemi kënaqur shumë. Dy pjesët që ishin premierë sot janë mjaft të vështira, por mendoj që orkestra bëri më të mirën dhe besoj që së bashku bëmë një punë të mirë. Krejt për fund, unë shpresoj se kjo orkestër do të ketë një sallë koncertale dhe shpresoj të ndërtohet ajo sallë e nevojshme për muzikë të denjë. Në koncertin e Filharmonisë, për krah orkestrës interpretuan edhe tre solistë të huaj: Olga Zado në piano, Robert Kowalski në violin dhe Nikolaj Stranatkovski në trumbet. Për violinistin Robert Kowalski, kjo është hera e parë në Kosovë dhe performanca me orkestrën e Filharmonisë së Kosovës për të ishte eksperiencë fantastike. Ky koncert nuk ishte i lehtë të luhet. Ishte edhe për mua hera e parë ta luaj këtë program, por ishte eksperiencë fantastike. Ajo çfarë më brengosi këtu është salla e koncertit. Është shumë e rëndësishme një sallë e mirë, sepse do të thotë edhe akustike mirë dhe për orkestrën e gjithë kjo ndikon në zhvillimin e identitetit të saj. Orkestra Filharmonisë së Kosovës pritet që koncertin e radhës ta ketë në muajin tetor. Do përfundoj magazinën informative 21, Live News, faleminderit për vëmendjen dhe mirëmbëjtje.